sapo ndezëm dritat në lungomarën e re të Durrësit. Më keq që është pas krave, më mirë është ende gjitha përpara nesh. Do të shkruante në një status të publikuar në rrjetin social Facebook, të shoqëruar edhe me foto, kryeministri i vendit Edi Rama në 24 tetor të vitit 2020. Ndërkohë, këto janë pamjet që të ofron në mbrëmje shëtitorja Taulantia, të cilën kreu qeverisë e ka cilësuar si lungomarën e re të Durrësit. Siç duket, errësira mbizotëron në të gjithë sipërfaqen e rikonstruktuar, ndërsa ndriçimi vetëm mundsohet nga dritat e lokaleve dhe restoranteve përgjatë vijës bregdetare, kur nuk kanë kaluar më shumë se 6 muaj nga finalizimi i punimeve. Ky investim objekt rikualifikimi në shëtitorës Taulantia ka kapur vlerën 2.8 milion euro, ndërkohë që kjo sipërfaqe aktualisht është e pandriçuar.